45 herë të tëra duke dhuruar doza gjaku. Ndonë nëse shumë qytetar dhuruan gjak për ndirë të ditës botërore për dhurimin e gjakut, Skender Mehmeti një gjë të tillë e bën vazhdimisht. Ai thot se vullnetin e tij më të madh e ka kur ndihmon njerëzit, e që gjaku është ndihma që vazhdimisht për vite të tëra me dëshirën e madhe vullnet plot e bën. Po unë si dhurusi gjakut, jap që 45 herë mbas lufte. Këtë shka ke kom gjithë që më ndimu njerëzve, sepse gjoku është shpëtën edhe jetë. Këtë mundësi e kam, ase kam shëndetin e mirë, dhe kam mundësi të ndimu njerëzve. Këta japë vesh prej vullnetit, prej mas luptit, prej viti 2000, dheri tash. Rostin e fundin kam dhe me 27 maj, për hetë fundit. Herën e porë kam dhëru gjak para luftë, kam pas një rasë miqë. Të me dhonë, kom viti 97-8. Report kur kam marrë. Po, shumicën e rastëve shkoj vullnetarisht, po nëse ka dikush nevojë, shkoj edhe, jap edhe për ta. Në era specifik që ka, që s'ka mundësi me plëcu, shkoj jap. Po më vardë, ma shumë t'jap 4 herë në vit, po pi pandemis pak ma rallë, për shkak se kam pas virusën, edhe e kam rallu, por nërë 3 herë s'jasë. Mehmeti teksa thot se të dhuro gjak është një ndjenje veçantë, rrëfen edhe disa historitë të tij, duke përmendur madje edhe atë më të vështirën. Për më është kënaqësi, mas por e di që e shpëtoj dika, edhe kam atë mundësi. Një rast e kam kështu më karakteristika që një femër, një lindje, të është buri saj së të mujke me dhonë gjak. Unë kam shumë me dhonë vëlletarë në Prishtinë, kërë poshtë të qajtë e gjerë në hinë, unë e dhashë. Kalo që unë pëtë, vështë e shpëtoj jetë. Ai frigoj ke, edhe s'kishtë dhe në kur. Unë ishë vishë kësham rinjë vend, mirë po të dërëvo me dhe për ta. A dhe ka qenë kresia e me më e modhe, se këmë di që për pështoj një nanë tre, që të ishtë lidi. Dhe gjë, rastin më atrona kam, kur këmë dhonë për mësusin tim, Prishtin, fatë kështë se që është matë, dy dite ka vdek. Unë këmë shumë kam dhonë, për më pështoj jetë më s'komë, se ka qenë fazën e fundit. Mirë po unë e këmë kryo obligimin tim, daj një mësusit tim. Se në kam do shumë. Ai ka qenë rase ma i ronimi. Se s'ka mujtë me kështu njëri. Tjera herë, nëse gjerë kam qeni suksesu. Ka një ndodhë dhe e. Mehmeti thotë se dëshira ti ka qenë që të dhuroj gjak në gjdo vend ku ka shqiptar, por që një gjë e til ka qenë e pa mundur. Kom i dhuru në Prishtinë tash vesh në Ferizaj. Dëshiria ime është me dhonë në ketë ka ka shqiptar. Po s'ku mujtë. Kam qenë Shqipëri, s'ku mujtë me dhonë. Kam qenë Macedoni, kam qenë Prishtinë, gjithë vendet me dhonë ka njëherë. Kom tentu më qëtërinë, për s'ma kam prenu, si qytetori Kosovës, Shqipëri, kom shku, s'kan pos, materiale, për më amor, ti tërë nësë kom prenu. Që kam qef, gjdo qytet me do, kam të shira ime, është sa ma shumë fjallë gjatë. Lësë të gjithë njerë që kanë shëndet mirë, edhe kanë mundësi të japin, si duhet. Se fund fundit dhe lati i vyjë njerë, për familë vendë, do shëndet dhe lati njerë. Është mirë të japë që cilë që kom mundësi, edhe shëndet mirë. Spo ku e ru shëndetin e vetë, dytë një ndimë ndikuj. Pështë njëtë. Të gjitha vendet ka nevoj për dhurues të regull të gjakut. Dhurimi gjakut shpëton miliona jetë dhe përmirson shëndetin dhe cilësin e jetës të shumë pacientëve.